Topi Vogël, bashkëpunëtori i Këshillit për Politika dhe Demokratizimin nga Brukseli, ka hedhur kritika ndaj Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian lidhur me çështjen e sulmit terrorist në Banjs në shtator të vitit të kaluar. Në një shkrim në platformën sociale X, Vogël theksoi se SBA dhe BE-ja janë duke fshehur nën qilim rastin e Banjskës për të vazhduar biznesin siç kanë bërë zakonisht me presidentin serb Aleksandar Vučić. Nëse dikush ka patur deri tani dyshime nëse SBA dhe BE po bëjnë gjithçka që është në fuqinë e tyre për të arritur Banjskën nën qilim dhe për të vazhduar biznesin si zakonisht me Vučićin, tani duhet të jetë i bindur se kjo po ndodh, teksa edhe e thotë edhe ambasadori BE-s në Kosovë, ka shkruar Vogël. Por me këtë mendim është shpajtuar edhe eksperti amerikan nga Universiteti Hopkins Daniel Server. Duke komentuar postimin e ekspertit europian, Vogël tha se mendimi se SBA-ja dhe BE-ja janë arsye të zhgënjehen me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti është qesharak. Sipas Server, tani më shumë se kur është koha për një ndryshim drastik në emra dhe qasjen e negociatorëve në dialogun Prishtinë-Beograd. Ekipi aktual nuk ka arritur të krijojë minimumin as besim të ndërsjellë elementar në Prishtinë, ka deklaruar më tej edhe eksperti amerikan. Serbia zgjodhi të ishte në anën lindore të vijës që do të kalonte nëpër Ballkan. Tani pyetja që shtrohet është se si të mbahen në vendet e tjera të Ballkanit në anën perëndimore të linjës, kështu shprehur më herët profesori i Universitetit John Hopkins. Dhe sipas tij, Serbia duke zbatuar strategjinë e botës serbe, e cila synon të fitojë sa më shumë ndikim te fshinjet e saj, Beogradi po pozicionohet në mënyrë që mund të krijojë edhe shkëputjen e serbëve nga fshinjet nëse kushtet gjeopolitike në rajon edhe në pjesën tjetër të botës e lejojnë.